Ndërkohë që në Durrës rikonstruktohen vazhdimisht rrugët që nuk paraqesin problematika, segmentet amortizuar prej vitesh nuk përfshihen asnjë projekt. Njëra prej tyre është edhe rruga Sul Demneri, në periferi të qytetit të Durrësit, në afërsi të spitalit rajonal. Në dimër situata përkeqësohet si pasojë rreshjeve dhe akullit, ndërsa banorët dhe drejtuesit e automjeteve tregojnë se kjo situatë është përkeqësuar ndër vite. Shifë si është gropa. Ka kaq vit, mazalla se kanë vendosur për ta rregulluar këtë rrugë. Ja, shifeni si është. Kur bie shi, qesimet ndaja, biem nuk e cim dot, dhe dim se mos futemi në pusete në gjithë, se mbushet komplet me ujë. Makinat prishën, do ustaj për të. Të betoja mon 5 vjetë që jetoj këtu kështu është, që jam prind me karrocë, 2-3 karrocë e kam prishur. Amortizimi kësaj rruge ka ardhur edhe si pasojë mjeteve të tonazhit të rëndë që përshkojnë këtë segment. Edhe në ditët me diell, mund të shikosh plot ujëra që rrjedhin pasi strukturat e kullimit të ujërave të dëmtuara I bëjnë shkarkime direkt në sipërfaqen e saj, duke u përzier në shumë raste me ujërat e zeza. Sipas banorëve, megjithëse prej vitesh e kanë ngritur zërin për këtë problem, kërkesat e tyre kanë rënë në vesh të shurdhë. Bashkia nuk e ka vënë ujin në zjarr, duke bërë që ky segment rrugor të shkojë drejt degradimit të plot. Po kanë kërkuar e kanë ngritur zërin pas as është vënë ujin në zjarr.